Njëri prej tëftuar e ka qëndruar shumë në qetësi. Që ne Erkand e dim që je i pa parë në ngritjen e peshave, e dim që je i pa sfidueshëm në këtë pjesë, e dim, por nuk e dim një sfidë që do ta realizojmë tani në Shikoku Shtuan. E ja këtu në mes të skenës, të shpjegoj për çfarë bëhet fjalë. Erkand, më pëlqen sportiviteti yt për të pranuar çdo lloj sfide. Kapiteni jot do vi po ashtu në mes të skenës. Të lutem, nuk do të zbulojmë fjatat ende. Sfida jote është shumë e thjeshtë. Pasi të zbulojmë. Ta provojmë këtë. E di si ngjani në këtë moment fiksi si ti me Xhoda. Me Xhoda. Okej. Do zbulojmë fjatat. Aty rrini nga mrapa. Ka nga një produkt. Xhoda me Flori në kapa. Duke e pushuar vetëm me duar, do të tregosh se sa kile, sa gram, ku diun, është. Ne do e pëshojmë të peshorja, nëse e ke qelluar, fiton aq gram sa është produkti. Aq pik. Nëse e qellon fikse, sa pik, sa pik? Aq pik sa është produkti, sa peshon produkti. Është okay? 100 gram, 100 pik vla, po. Marun halët. Vetëm se nëse e qellon fik. Shiko, po. Një problem ka këtu. Po. Se unë ndjeshmëri jam fillë me 180 kg e sipër. Oh. Edhe ka i herë nga të rrëve më shtërvijit, fëti 10 kg më shumë, edhe se marrë vesht. Edhe që ishë të trajnjire këtu. Keni ka pësha matë për këtë bëjtë. Erkand, në rrasë se nuk e qëllon, ke nga ato dënimet që ne në Shikoku Kushtuan i bëjmë për erë. Ke pyetje që do t'i bëj kapiteni kundërshtar Rezi. E a Rezi të bëjmë në mesë skenës? Ja nisim! Në rrasë se nuk e qëllon në shenjë, duhet i bësh pyetjen. Okej? Ta fillojmë me produktin e parë? Jo, këtu është produkti i parë. Ky është produkti i parë. Po, unë po ju le. Je la pente, c'est fait parce que la pente il est très bien. Les ara. Ora, sa më shumë ora. Merë në dorë dhe provoj. Sa thuti se peshon? Po, sa peshon ajo? Po të kandi -250 kg. Jo, dalla ora, 10 gram. Sa? 10 gram. Dale. Je më vëllai. E peshojmë. Rezi. Too much, më ta marr sa të kesen. Po pe krohin. Sa është? A pe krohin? 25 kg, jo, është gabim, më fal. Kapaciteti thot 5, 6, 7 gram. 7 jo, gram? Jo, nuk ka qëlluar, sa ta? Po se ta e fiksu në? Fiksu e thëmë. Jo, po, nëse jam peshure? Si si peshure, mërë. Si si peshure, mërë. Po, në rësme peshë, mërë. E ke afruar, por... Pate, ti shkoj afer. E ke afruar, por shkoj, se s'ke ku shkojnë, pa, në rësme peshë, mërë, damasha. Pyetja për Erkandin, një sekundë. Jemi shumë mirë, ha? Flori, jo. Pyetja për Erkandin. Pyetja për Erkandin. Çfarë do të thotë? Pas keni bërë me hile. Baba. Jo me na hile, mos e thuaj ti se na hile në Kanada andej. Jo me na hile, me hile. Aha, sa të thonë na hile, pra ne. Na hile, mund të me hile. Jepi, jepi. Çfarë do të thotë të fitosh tre medalje? Kujdes. Ari. Kujt ja dedikon fitoren? Se për ty vëlla janë tre medalje Ari. Se është shumë e thjeshtë. Drejt asaj që ti ke marrë nga shteti jonë. Gabon, për fuqin, për forcën, dhe për kontributin që ke ngritur flamurin në të gjithë globin në emër të Shqipërisë. Tani dalim përgjigjet. Faktikisht ashtu është se nuk ka shkollaj se njerëzit kujtojnë se luajmë lagje për lagje ne atje. Po, lagjeni pas. Nuk e di se nuk e di se kemi punë me gjithë Evropën, me gjithë botën. Nëse me atë dikujt e dedikoj në radh të parë njerëzve që më rrinë afër, familjes teme, prindërit mi, baba që nuk jeton, nënës, nuses time, djalit dhe realisht realisht ka shumë njerëz, domethënë që janë që nuk kërkojnë që mi falenderu, por që më rrinë afër dhe motivojnë për me arrit me çu flamurin shqiptar. Bravo. Gjë që në rastin ti falenderoj. Bravo, bravo. Kalojmë ke prova e dytë. Jemi fix. Jemi apo më shku afër. Fix. Jemi shumë mirë, me imazh gabim. Ti ke bërë di muzikë peshore farmacie. Sa mund pëshë kjo vizë? Më falë, si i thonë kësaj në Shkodranë që... Vo? Vo? Për i thonë i kokrë, nuk i thonë i si nga jugë, pak që i thonë... Sa thu? I 100 gram. Sa marë? I 100 gram. Ose është vesë troci më është... Ja marë ta marë, shra. Vesë pullit. Dhe pa dyshim i është afruar... I është afruar... Plako, 100 gram. Yeah.
100 pik. Kam faqe që fola po. Unë do ja pik. Kam faqe, do të mendoj se nuk doja qelloj kurrë në shenjë. Jo. Sa pik po deklaron shpejt? 100 pik. E, marrë. Një baklava sot ndarë. Një sekundë, kemi një deklarat me Erizi. Ajde, ikim në tjerët. Jo, jo, ne ikim barua. Rini të shini si do morim, si do morim 5.000 pikshin të shini. Ajde, ajde. Gati? Vaza kuqe. Luarasi. Shketi. Oni praj viti vëz lek, jebi. Inshallah, nuk ja qëllon. E 30. Salsi. How much is the fish? Jo, për 6. Flop. Kja është 2 kile. How much? 2 kile. A, këtu e umbi. Ja, 2 piks. Kjo është 3 kile, vladë, këtu e them unë. Dhe një herë, mas fëllë paraguet. Dhe jemi 3 kile, sa së tash unë plak. 3 kile. Një kujke. 2 shtatë. Ose bulon një kamerë, një lutë më rezi. 2 shtatë. E gjitha unë 3. Një pika. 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 Një